Në ankthin e pritjes po i mban shpresa se më të dashurit e tyre ende frymojnë. Kështu miqet të afër më mlodhen në një qendër për identifikimin e viktimave në balsore të Indis të dielën për të ofruar informacione e fotografi për të zhdukurit e aksidentit fatal të tre trenave. Autoritetet shtetërore numruan 275 të vdekur nga 2000 pasagerët, ku 1175 nga ta u raportuan të lënduar. Për fatin e vëllait që po udhtonin bashkë në të njëjtin vagon, kërkoi më shumë informacione edhe ky i mbijetuar. Treni u përmbys dhe më pas u errësua, pas kësaj nuk mundat ta gjej vëllain tim, mua më nxorën jashtë. Por, për shumë nga ta, autoritetet nuk patën përgjigje. Ata më thërën dhe më thanë se ka ndodhur një aksident. Ju lutem ejani dhe merrni trupin. Me që kemi qenë këtu, nuk mund të gjejmë trupin e nipit të ajet. Askush nuk po na ndihmon. Megjithatë, hetuesit kuptuan shkakun e kësaj përplasje tragjike. Ministri i Hekurudhave të Indis, Ashini Vaishnav, thesë se një gabim në sinjalet elektronike dërgoi njërin tren në binarët e gabuar. Kush e ka bërë këtë problem nuk ka lidhje me mbrojen apo mbrojtjen automatike të trenit. Cilësimi i makinës së pikës u ndryshua. Pse u bë? Si ndodhi? Gjithçka do të jetë qartë nga raporti i hetimit. Aksidenti hekurudhor ndodhi kur një tren pasagerësh doli nga shinat pasi u përplas me një tjetër mallrash të palëvizshëm dhe me një tren tjetër pasagerësh që udhtonte në drejtim të kundërt, cili më pas goditi vagonin e dal nga shinat.